Është parë nga studime të shumta që ai 1 ditë i parë i një fëmie, i një jete të re që fillon që në momentin që kur konceptohet deri në moshën 2 vjeçare, se çfarë ne bëjmë, se si e ushqejmë, se si e rrisim atë fëmijë ka impakt të jashtëzakonshëm në gjithë jetën e tij pastaj deri në moshën e rritur. Lindja në rrugë natyrale, në rrugë vaginale që duhet zgjedhur gjithmonë për mendimin tim nga nënat, duhet të bëjmë një dietë dhe ta mësoj fëmijën që të vogël, të ushqet vetë, të mësoj ta kërkojë ushqimin vetë. Fëmia duhet luajë. Fëmia nga natyra duhet të vrapojë, të kërcejë. Është rruga më e lehtë që të japësh një ekran, por ajo pastaj do të sjellë shumë dëme edhe te zhvillimi psikomotor i fëmijës edhe te zhvillimi i imunitetit të tij. Një gjumë i çrregulluar sjell probleme në rritje, sjell probleme në sjellje, në komunikim, sjell probleme edhe në imunitet. Marrja një sasi të madhe e sheqeri ul aftësinë e leukociteve për të luftuar mikrobet për disa orë. Kjo është një temë shumë interesante në fakt edhe që kërkon dhe një qasje të veçantë sipas edhe grup moshave të fëmijëve. Edhe ashtu siç e diskutuam pak më përpara, ky kujdes për fëmijën normalisht fillon që në momentin e konceptimit, që kur prindërit e ri vendosin që duan ta sjellin në jetë një fëmijë, sepse është parë nga studime të shumta që ai 1 ditë i parë i një fëmie, i një jete të re që fillon që në momentin që kur konceptohet deri në moshën 2 vjeçare, se çfarë ne bëjmë, se si e ushqejmë, se si e rrisim atë fëmijë ka impakt të jashtëzakonshëm në gjithë jetën e tij pastaj deri në moshën e rritur. Kështu që le ti marrim pak me radhë këto çësje që duhet kemi për sa i përket forcimit të sistemit imunitar, duke filluar që nga ushqyerja e nënës në shtatzani, me një dietë të shumëllojshme, të ekuilibruar, me vitamina të shumta, në mënyrë që të ruajmë shëndetin e saj, të parandalojmë çdo sëmundje infektive, dhe duhet kemi parasysh që ai ditari imunitar që ka nëna, ato antitrupat që ajo ka krijuar gjatë gjithë jetës, ato i kalojnë fëmijës së saj, pra i ndodh ai imunizimi pasiv që fëmia merr antitrupa të gatshme nga nëna në shtatzani dhe gjatë dhënies së gjirit. Është gjëja më e mirë që një fëmijë të marrë qumshin e gjirit të nënës së vet. Qoftë edhe kulloshtrën ditët e para, qoftë edhe sado edhe një javë, apo 2 javë, apo 1 muaj, ka vlera të jashtëzakonshme për imunitetin e këtij fëmije. Një vlerë shumë madhe ka dhe lindja në rrugë natyrale, në rrugë vaginale, që duhet zgjedhur gjithmonë për mendimin tim nga nënat, përveç se rasteve kur nga ana mjekësore nuk arrihet dot që të realizohet lindja në rrugë normale, sepse nëpërmjet kanalit të lindjes, nëpërmjet lindjes normale, fëmia kolonizohet me mikrobet e mira të nënës, ndaj të cilave ajo ka edhe antitrupat dhe ndërkohë krijon antitrupa që ja kalon fëmijës së saj. Ka shumë rëndësi vendosja lëkurë me lëkurë direkt mbas lindjes, brenda orës së parë, sepse pikërisht mbi lëkurën e nënës fëmia kolonizon lëkurën e vet, kolonizon gojën e vet, gjithë mukozat e tij të brendshme marrin mikrobet e mira dhe bëjnë një rregullim të imunitetit në mënyrë natyrale. Dhe sidomos pastaj dhënia kullorshtrës bebit të vogël, është ajo që ne quajmë gjithmonë lëngu i artë apo vaksina e parë nga goja që i jep nëna fëmijës së vet, sepse pikërisht kullorshtra, ato pikat e kullorshtrës kanë antitrupa të gatshëm, kanë faktor antiinfektiv, kanë polisaharide, janë ato pikërisht ato sheqernat e qumshit të gjirit, të cilat bëjnë sinkronizimin e imunitetit të fëmijës. Bebi kur lind nuk ka imunitet të fortë dhe prandaj dhe ne e ruajmë shumë që mos sëmuret nga sëmundjet e ditëve të para, e muajit të parë, 28 ditëve të para që është periudha e posa lindurit. Kështu që prandaj dhe qumshi nënës dhe realizimi kontakti lëkurë me lëkurë marrin një rëndësi të veçantë. Sidomos kjo në fëmijët e lindur para kohe, që për fat keq kemi raste të tilla akoma dhe sidomos në ditët e sotme që fëmijët po lindin me lindje binjake, për shembull me fertilizim in vitro, që shtohen shanset për të lindur fëmijë para kohe. Kështu që kjo pra mënyra se si ushqehet fëmia ka një rëndësi shumë të madhe. Dhe qumshti i nënës. Në rastet kur nuk arrim dot që fëmijën ta ushqejmë me qumësh gjiri, do t'i japim formulë, do zgjedhim formulën sipas rekomandimit të mjekut dhe patjetër që duhet të shtojmë dhe probiotikët në dietën e fëmijës.
sepse qumshi formul nuk i ka ato veti që ka qumshi i gjirit. Tjetër faktor me shumë rëndësi që ka rëndësi në këtë moshë është edhe gjumi i rregullt i fëmijës, ajo që thot populli që gjumi e rrit fëmijën. Jo vetëm për faktin që gjatë gjumit prodhohet hormoni i rritjes i cili ndikon në rritjen në peshë, në gjatësi, në zhvillimin e skeletit të fëmijës, por edhe për faktin që gjatë periudhës së gjumit imuniteti bën punën e vet, krijon qelizat, sistemi imunitar punon kapacitet të plot dhe krijon qelizat leukocitare mbrojtëse ndaj sëmundjeve të ndryshme. Pastaj duke kaluar te pjesa e kujdesit të foshnjave, duhet kemi parasysh dhe këtë kujdesin e higjienës në shtëpi, mos kalojmë në sterilizime të tepruara, sepse edhe kjo është e dëmshme, ashtu siç është ekspozimi ndaj faktorëve të dëmshëm të mikroorganizmave, po ashtu është edhe sterilizimi i tepërt. Dhe ky sterilizim i tepërt, duke bërë një fëmijë që ta rrisim në kushte kaq sterile, në momentet që ai del në ambient të jashtëm, më shumë i gatshëm që të marrë mikrobe, viruse të ndryshme dhe sëmurët dhe më shpesh. Dhe në këta fëmijë edhe fenomenet alergjike të zhvilluara pastaj janë edhe më të shumta. Sa mund të qëndrojë bebi pa pirë fare nga momenti që vjen në këtë jetë? Pra, a është zgjidhje kjo e dhënies së qumshtit të formul me një herë pas të lind bebi, apo mund të presim disa orë derisa qumshti nënës të vijë në mënyrë natyrale? Tani, mua më pëlqeu kjo mbyllja që the që mund të presim disa orë derisa qumshi të vijë, në thelb qumshi është atje. Kullostra është atje. E ka krijuar natyra. Është ai qumshi i parë që del sapo fëmia fillon dhe thith dhe apo nënat mundet, ekzistojnë disa teknika tani dhe në ndihmën dhe aty ku mund të lejohet dhe që nuk ka kundërindikacion për lindje të parakohshme. Nënat mund të aplikojnë dhe shtrydhjen e kulloshtrës në javët e fundit të shtatzanisë dhe ta ruajnë atë për t'ia dhënë bebit të tyre, sidomos ato nënat të cilat e planifikojnë edhe lindjen. Por megjithatë, për të mos u futur në shumë gjëra teknike, duhet kemi parasysh që po të realizojmë këto hapa që i përmendëm dhe pak më përpara, si vendosjen lëkurë me lëkurë, vënien në gjy fëmijën brenda orës së parë pas lindjes, dhe në rastet e lindjeve me seksio sapo nëna të jetë në gjendje që ta mbajë fëmijën, që është gjithmonë periudha e pak orëve të para. Asnjë gjë nuk e gjen bebi nëse nuk pi qumësht në këto orët e para, sepse e keni parasysh ajo lëkura e bebit, ai verniksi, ajo shtresa që e vesh bebin, që tani më përpara e lanin bebin e vogël, tani thjesht e fshim bebin e vogël, e pastrojmë dhe e vendosim mbi trupin e nënës. Dhe është pikërisht kjo shtresa e verniksit që bebi ka, ajo që ka mbrojtur gjatë jetës intrauterine, që natyra e ka krijuar që kjo gradualisht të shkrijë dhe të futet në brendësi të lëkurës, e përfit lëkura vetë, dhe ajo është një rezervë ushqimore që bebi e ka, është një ushqim i gatshëm, ajo konvertohet në glukozë pastaj në qarkullimin e gjakut, është diçka e mrekullueshme që natyra vetë e ka krijuar. Pastaj ato pikat e kulloshtërës, sado pak që ato të jenë, stomaku i bebit vogël sa një kokër qershi është në ditët e para, pastaj shkon sa një kokër arre, mbas ditës 4-5 dhe pastaj bëhet sa një top pikpongu i vogël. Pra, ato sasi, pak dhe shpesh që pi bebi i vogël, ndonjëherë pi në grupe, ri gjithkohës në gjithë, thith e lëshon, e ka përsëri, pra ushqyerje të shpeshta pikërisht sigurojnë atë hidratimin e fëmijës, marrjen e qumshit që ai ka nevojë, kështu që kjo është gjithçka që fëmia ka nevojë në ditët e para, orët e para dhe ditët e para. Kështu që nëse ne i fusim një qumësht artificial dhe tendenca është për t'i dhënë një sasi me biberon, sepse ajo është mënyra më e thjeshtë që mund t'i jepet, nuk mundohen fare për shembull ndonjëherë në maternitetet tona që t'ja japin nëpërmjet sondës apo nëpërmjet qiringës një shtesë që bebi ka që mos i ndërhyjë te kapja e gjirit, sepse ne nëse i fusim bebit biberon, ndodh ajo që quhet konfuzioni i thithës dhe pastaj e kemi të vështirë ta kthejmë në gjy apo ta vendosim në gjy. Pra janë të gjitha këto gjërat që ndonjëherë veprime apo mos veprime që bëhen ndikojnë tek suksesi i ushqyerjes me gjy. Kulturat të ndryshme kanë periudha të ndryshme izolimit të nënës. Po lexoja janë për shembull kulturat aziatike që e kanë edhe më të theksuar izolimin edhe mosdaljen e gruas lehon. Gjithmonë dhe më tepër
Dalin fakte të ndryshme shkencore që duhet vendosim një ekuilibër mes kësaj dhe nëna e re duhet të dali dhe të dalin në ambient, mos kur koha është e mirë, siç jemi tani në pranverë, për shembull, dhe edhe bebi i vogël në momentin që kalojnë ditët e para, java e parë, bebi mund të dalë për një shëtitje, gjithmonë i veshur në mënyrën e duhur. Tani në pranverë duhet kemi parasysh të periudhat e mëngjesit herët, që ka dhe shumë polene në qarkullim, mbasi do ishte mirë ti evitojmë, edhe temperaturat pak më të ulta, duhet dalim diçka rreth orës 9 deri në orën 11. Pra duhet gjithmonë të respektojmë kushtet klimatike të vendit edhe gjendjen e poleneve, sidomos tani që është kulmi i tyre. Dhe sidomos në nëna që prindër që mund të jenë alergjik, nëna ose babai apo një fëmijë i rritur, gjithmonë duhet kemi një kujdes më të veçantë edhe për bebin e vogël, sepse ai mund të shfaqë edhe ai fenomenet të alergjisë, të astmës apo atopisë më vonë. Teksa bebi rritet, gjithashtu fillon edhe ushqyerja pas muajit të 6 afërsisht dhe sigurisht pikpyetjet e prindit janë gjithashtu të shumta se me çfarë ushqimesh duhet të nisë dhe çfarë duhet të përmbaj dieta ushqimore e një fëmije në mënyrë që imuniteti i tij të forcohet. Imuniteti i fëmijës në periudhën kur ai fillon ushqimet shtesë përforcohet shumë nga tipet e ushqimeve që ne ushqejmë fëmijën, sidomos ato të pasura me beta-karotenin, me vitaminën C, me zinkun, me hekurin gjithashtu. Kështu që ne duhet kemi parasysh mbas muajit të 6 të jetës, gjithmonë duhet fillojmë ushqimet shtesë, qumshi i gjirit deri në muajin e 6 i plotson të gjitha nevojat, por pastaj kemi nevojë për lëndë të tjera shtesë ushqimore, ndërkohë që gjiri vazhdon dhe ruan rolin e vet, sidomos në periudhën edhe në vitin pas vitit të parë deri në vitin e dytë, sepse nëna vazhdon dhe furnizon fëmijën me antitrupa të gatshëm, me faktor antiinfekcios, me vitaminë C, nëse nëna ha ushqim të pasur me fruta, me perime, me vitaminë C, ajo plotson deri në 90% të nevojave të fëmijës në vitaminën C, deri në 70% të nevojave në vitaminë B. Prandaj, sadopak, qoftë edhe 500 ml qumëshgjiri që të marrë fëmia në vitin e dytë, mjafton për të plotësuar një pjesë të madhe të nevojave të tij. Ndërkohë, roli i ushqimit ngelet i pazvendësueshëm, sepse ai ka nevojë për një gamë më të gjerë ushqimesh, është duke u rritur, duke u zhvilluar, ka nevojë që sistemi i tij tretës të jetë në kapacitet të plot, dalin dhëmbët, përtypja ka shumë rëndësi që të hajë, prandaj ne tani gjithmonë më shumë nxisim ushqimin me copa dhe mundësisht vetë ushqimin e fëmijës nëpërmjet duarve të veta, duke ja vënë përpara grupe të ndryshme ushqimore, perime të ndryshme atje. Dhe preferojmë tash rekomandimet janë që të fillojë ushqimi shtesë me zarzavatet. Pse me zarzavatet? Janë të lehta për të asimiluar, kanë shumë vlera ushqimore, kanë beta-karotenin, kanë vitamina të tjera, kanë vitaminën C. Gjithashtu rekomandojmë edhe dhënien e thjerrzave dhe të fasuleve, edhe këto kanë hekurin, kanë zinkun në përmbajtje. Pra, duhet të bëjmë një dietë dhe ta mësoj fëmijën që të vogël të ushqet vetë, të mësoj ta kërkoj ushqimin vetë, t'ja servirim në mënyra të ndryshme të shumëllojshme që ta bëjmë të interesuar për këtë ushqim. Pra, jo ajo ushqyerja mekanike me pure apo me ushqime të bluara. Sepse çfarë po na ndodh tani, fëmijët përveç anës imunitare që e përmendëm, ka dhe probleme ortodontike, probleme të ndërtimit të nofullës, nofull të poshtme të vogël, të pazhvilluar mirë, dhe kjo vjen edhe brez pas brezi, shumë breza fëmijësh që nuk e kanë ushtruar shumë pjesën e të përtypurit. Janë mësuar deri në moshën 4-5 vjeçare me ushqime të gatshme, të thjeshta për t'u ngrënë, për t'u gëlltitur, për t'u përtypur shumë pak. Pra fëmia duhet të përtypet dhe ka shumë rëndësi nëpërmjet shijimit të ushqimit ai të mësohet të vlerësojë ushqimin dhe të hajë grupe të ndryshme ushqimore në mënyrë që edhe gama e vitaminave dhe sidomos e mikroelementëve si jodi, hekuri, zinku të jenë gjithmonë, domethënë në maksimumin e tyre që fëmia të plotësojë të gjitha nevojat. Tjetër gjë që doja të përmendja në këtë moshë, përveç rolit të pazvendësueshëm të ushqimit, ka dhe aktiviteti fizik i fëmijës. Fëmia duhet luaj, fëmia nga natyra duhet të vrapojë, të kërcej. Dhe çfarë i themi? Pusho, kujdes, mos vritesh, ri këtu, ulu këtu, dhe shpesh shoh na të reja për fat të keq që
i japin celularin fëmijës apo një ekran e vendosin para ekranit, megjithëse shumë është rritur ndërgjegjësimi tani dhe nënat vinë për vizitë dhe thosh, ose unë nuk ja kam dhënë celularin fare, ai ushqehet vetë, apo nuk e vë para televizorit për të ushqyer, ëh? Pra të gjitha këto janë sjellje të reja që nuk është e thjeshtë të rrisësh një fëmijë, nuk është e thjeshtë që ta qetësosh ato me mënyra të tjera. Është rruga më e lehtë që t'i japësh një ekran, por ajo pastaj do të sjellë shumë dëme edhe te zhvillimi psikomotor i fëmijës edhe te zhvillimi i imunitetit të tij dhe në një individ pastaj që do jetë i aftë edhe nga të gjitha anët i përgatitur për të përballuar sëmundje të ndryshme, për të përballuar hapat që duhet ndjeki pastaj në edukimin parashkollor dhe shkollor dhe më tutje. Tjetër gjë dhe gjumi. Atë që diskutuam pak më përpara që një gjumi të rregulluar sjell probleme në rritje, sjell probleme në sjellje, në komunikim, sjell probleme edhe në imunitet, sepse në imunitet patjetër që në gjumë sistemi imunitar arrin maksimumin e vet, krijon leukocitet, krijon antitrupat, pra gjithçka që e mbron fëmijën. Doktoresha, folëm për ushqimet e mira dhe këshillat që duhet të ndjekin prindrit, por nga ana tjetër, ndonjëherë për shkak të preferencave të fëmijëve, ndonjëherë për shkak se janë shumë të gjendshme disa produkte nëpër markete apo supermarkete, apo sepse një mik apo një mikesh apo tezja xhaja halla mund të vi dhe t'i sjelli për t'i bërë qefi një pako patatina, çipuk, apo një pije me gaz, apo pije apo ushqime të cilat kanë shumë konservantë dhe janë shumë të përpunuara. Këto në fakt çfarë roli kanë në mirërritjen e një fëmije? Këto janë ato ushqime që ne quajmë ushqime me kalori boshe, pra kanë shumë kalori po pa vlera. Këto ushqimet që sapo përmendëm, pra ushqimet e procesuara, me yndyrna të larta, me sheqer të shtuar, me gaz, pijet me gaz. Të gjitha këto futen në kategorinë e ushqimeve që ne quajmë ushqime me kalori boshe, pra që kanë hiperkalorazh, kalori të shtuara, por zero vlera nutricionale. Prandaj, çdo ushqim i tillë që i jepet fëmijës ndikon negativisht në metabolizmin e tij, së pari, ndikon negativisht në trurin e tij në zhvillim, sepse sheqeri i shtuar, sidomos hiperaktivitet, po ndikon negativisht sidomos edhe tek imuniteti i fëmijës. Dhe është e vërtetuar me studime shkencore që marrja një sasi të madhe e sheqeri ul aftësinë e leukociteve për të luftuar mikrobet për disa orë. Pra, imagjinoni një fëmijë që konsumon gjithë ditën gjëra të ëmbla me sheqer, sistemi imunitar i tij nuk do jetë funksional dhe çdo sëmundje, çdo virus që ai bie në kontakt në çerë dhe në kokosht apo në shkollë, e gjen derën e hapur. Prandaj, në shumë vende të botës ka legjislacion të veçantë që e ndalon apo ka rregulla strikte për përmbajtjen e sheqerit që duhet kenë për shembull pijet në supermarkete, qofshin ato me gaz apo pa gaz. Dhe vendosen limite dhe nuk lejohet që për fëmijët të tregtohen pije me sheqer shumë të shtuar. Ne nëse marrim ato etiketat në supermarket dhe shohim çfarë përmbajnë kosët për shembull me fruta apo ushqime të tjera për fëmijë, kanë aq shumë sheqer sa që po ti konvertosh me kuba sheqeri, për shembull një kanaçe Coca-Cola po ta konvertosh me kuba sheqeri, ajo është një piramidë me sheqer. Aq shumë sheqer të shtuar ka. Kështu që për sa i përket këtyre, ne na takon si mjek që t'i themi prindërve si prindër të kenë kujdes të shohin etiketat, por i takon edhe pjesës legjislative të vendosin disa rregulla më strikte për sa i përket ushqimeve që tregtohen dhe sidomos të përshtatshme për fëmijët e vegjël. Prandaj ne kur folëm pak më përpara për ato ushqime që janë të mira për imunitetin e fëmijës, përmendëm probiotikët dhe për shembull fëmijës vogël mund t'i jepet kosi natyral. Mundësisht kosi i bërë në shtëpi, siç e bënin gjyshet tona dikur që e zinin me ato farën e kosit që ka laktobacilin, i cili është ai që rregullon zorën e fëmijës, tretjen e tij, absorbimin, por rregullon dhe imunitetin. Dhe është e mira që këto probiotik, ushqimet pasura me probiotik, si për shembull kosi, të shoqërohen edhe me prebiotikët, të cilat i marrim nga fibrat, për shembull nga fibrat e tërshërës, nga fibrat e ndryshme të frutave, të perimeve, të cilat shërbejnë, pra këto së bashku me probiotikët krijojnë në zorë një mjedis shumë përshtatshëm
për zhvillimin e një flore bakteriale normale, e cila është pastaj edhe si thosh ajo baza e parë e imunitetit të shëndetshëm te fëmia, që ndërtohet gradualisht pastaj më vonë. Që në dijenin time gjithashtu rekomandohen të merren shumë edhe gjithkohës që një fëmijë merr antibiotike. Po, patjetër. Jo i dëshiruar nga prindi në për rastet kur shumicën- është i domosdoshëm, ne gjithmonë antibiotikët i shoqërojmë me probiotikët në mënyrë që të ndihmojmë zorën e cila varfërohet nga përdorimi i antibiotikut nga mikrobet e veta normale të florës bakteriale. Kështu që gjithmonë mundohemi të bëjmë një balancim të tillë në mënyrë që, sepse zora do disa muaj mbas dhënies së një antibiotiku që të rivi në një florë të mirë bakteriale që është e vlefshme për fëmijën e vogël. Pra marrja shpesh të antibiotikëve mund të ulë imunitetin e fëmijëve. Aq sa është e domosdoshme për të luftuar një infeksion, aq edhe ndikon afatgjatë tek shëndeti i zorës së një fëmie. Prandaj duhet matemi shumë kur japim antibiotikët në rastet kur ne vërtet dyshojmë për një infeksion bakterial apo me ekzaminime laboratorike jemi të bindur që kemi të bëjmë me një infeksion bakterial dhe jo me atë viral. Kjo ishte një pyetje shumë interesante dhe besoj dhe prindërve do ju vlej, sidomos atyre me fëmijë të vegjël. Ne gjithmonë këshillojmë marrjen nëpërmjet ushqimeve. Ajo është mënyra më e mirë për sa i përket suplementeve. Pra, qoftë kalciumit apo fosforit apo jodit apo zinkut, hekurit dhe vitaminave të ndryshme, mënyra më e mirë është ajo që na vjen nga natyra nëpërmjet ushqimeve. Por gjendemi para faktit që kemi një treg i cili funksionon për mrekulli me suplemente dhe ndonjëherë më të shtrenjta është kur shkon receta në farmaci më e shtrenjtë është suplementi, sesa është vetë mjekimi, është e qartë dhe është i tejmbushur tregu dhe ndonjëherë nuk kemi dhe garanci se çfarë produktesh kanë hyrë në qarkullim, sepse aq të shumta janë këto firmat që sjellin suplementet. Dhe ndonjëherë këto suplemente realisht ne nuk jemi të aftë të kontrollojmë përmbajtjen e tyre sepse ato nuk regjistrohen si preparatet e tjera farmaceutike dhe antibiotikët, po kanë disa rregulla më të çlirta të regjistrimit dhe mund të hyjë edhe një firmë e cila nuk është serioze. Kështu që gjithmonë kur shkojmë në farmaci kemi kujdes që të zgjedhim një firmë e cila e shohim që ka produkte të shumëllojshme, e cila ka produkte të cilat janë të certifikuara nga Bashkimi Evropian, për shembull, gjithmonë duhet të kontrollojmë përmbajtjen e tyre. Për sa i përket, për shembull, këtu është rasti tipik i vitaminës D, e cila më e të mirave është që ta sintetizoj lëkura nëpërmjet rezeve të diellit, apo ta marrim nëpërmjet ushqimeve, si për shembull veza ka shumë vitaminë D, qumshi ka vitaminë D, po jo ai pasterizuari dhe i zieri, sidomos i zieri që i shkatërron vitaminat. Kështu që duhet të synojmë marrjen e vitaminës nëpërmjet burimit ushqimor, po në rastet kur nuk arrim ta plotësojmë atë, pastaj do marrim suplementin. Për shembull, për vitaminën D ne rekomandojmë suplementimin sidomos për 2 vitet e para të jetës gjatë gjithë vitit, sepse fëmia ka nevojë të ketë sasinë e duhur të vitaminës D. Por kjo gjithmonë arrihet, sidomos në periudhën e dimrit, ku rizatimi mungon dhe marrjet ushqimore shpesh janë pamjaftueshme, duhet patjetër të përdorim dhënien e suplementit. Po ashtu vitaminën C preferojmë ta marrim nëpërmjet ushqimeve të freskëta, nëpërmjet perimeve, frutave, por shpesh fëmia na bën naze, nuk na i ha, nuk na i do ushqimet që kanë shumë vitaminë C. Kështu që detyrohemi sidomos në rastet kur jemi në prag të infeksioni viral, apo fëmia po kalon një sëmundje, apo fëmia nuk ka oreks mjaftueshëm, të japim suplement me vitaminë C. Ndërkaq duket pak në botë kuptimin e përgjithshëm, çfarë